Franka vana një butuës në Britaninë e Madhe ka sugjeruar që të krijohet një rrugë efikase në mënyrë që emigrantët shqiptar të marrin leje për të punuar në Britaninë e Madhe, duke shmangur kushtu udhëtime të paligjshme. Në një letër të drejtuar The Irish Times, ka vana shkruan se një mundësi e tillë do të ishte fitimprurëse për të dyja palët. Në letër shtohet se shumë prej emigrantëve kanë aftësi të vleshme që i kanë mësuar në shkolla profesionale shqiptare dhe qendrat e trajnimit për të rritur. Sipas ka vana, po prezantohet një kornizë kombëtare kualifikimi sipas modelit evropian në Shqipëri, ndaj duhet shqyrtuar pjesa e lejeve. Aktualisht Shqipëria Sunak ka ndërshkruar një marrëveshje me Francën për të rritur bashkëpunimin mbi azil kërkuesit dhe emigrantët, me oficerët e Mbretërisë së Bashkuar që i bashkojnë një programi të patrullave franceze të plazheve. Marrëveshja përfshin investime shtesë në infrastrukturën portuale në Francë, përdorimin e teknologjisë për të zbuluar kalimet si drone dhe bashkëpunimin më të madh ndër evropian. Marrëveshja, e ndërshkruar nga Breverman dhe homologu i saj francez, Gerald Darmanin, premton gjithashtu ndarje më të mirë të informacionit midis vendeve dhe përpjekje për të ofruar informacion në Francë për kaluesit e mundshëm të kanalit rreth opsioneve të tjera. Deri më tani, mbi 40,000 emigrantë kanë hyrë në Britaninë e Madhe përmes kanalit të La Manche. 12,000 prej tyre, sipas qeverisë britanike, janë burra shqiptarë.